Amindi, i quajtur paracetamol, është qetësues i dhimbjeve shumë i përhapur. Dy amide tjera, salicilamidi dhe fenacetini, janë po ashtu qetësues efektiv të dhimbjeve. Lignokini, si amid sekundar i aminës aromatike, është një anestetik lokal i rëndësishëm. Duke injektuar lignokin në mish të dhëmbëve, i mundëson dentistit të trajtoj dhëmbin pa i shkaktuar dhimbje pacientit. Amidi ciklik, valiumi apo diazepami janë qetësues të fuqishëm të nervave. LSD ose N,N-dietilamidi i acidit lisergik është halucinogeni më i fuqishëm që njihet. Abuzime me këtë drogë mund të çojë në çrregullime serioze mentale.